الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نحمدك ونشكرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم فلنرد dhe vetëm nga I falë dhe ndihmë. Të dashur vëllezër, ne si popull, si xhamat, si besimtar, I kemi ndëgjuar disa sahabe të mëdhenj, disa shokë të Muhamedit alayhis salam, kemi ndëgjuar për historinë e tyre. Unë prej sot edhe ditët në vijim që do të vinë, do të flas për disa sahabe që shumë rrallë herë janë përmend, jo që s'janë përmend, po s'janë përmend për shembull si Abu Bekri, nuk janë përmend si Omeri, si Uthmani, Aliu e kështu me radhë. Domethënë historia të shkurtra nga sahabët, shokët e pejgamberit sa që kanë qenë pak më të ri. Për shembull sot do të flas për Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas o djali I Axhës Muhamedit alayhis salam. Abbas radiallahu anhu është minxha I Muhamedit alayhis salam. Abdullah on prej sahabëve të ri. Nuk është në kohën, për shembull baba vet ka qenë kohë e Abu Bekrit kështu më radh. Nëse kjo prej sahabëve të ri. Mirë po prej ka qenë prej dietarëve të mëdhej. Tash edhe sahabe, por edhe prej dietarëve të mëdhej në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe pastaj. Çfarë duaje, çfarë lutje ka bëu Muhamedi sa për Abdullah ibn Abbas? Thot: Allahumma faqihhu fi ad-din wa 'allimhu at-ta'wila. Shqip I vjen Allah. Do të thonë Muhamedi sa ka bëu dua për Abdullah. I vogël në tjenë. Thotë Allah bënjat mundës me këti, ose bënjat mundës me këti djali ta kupton fejnë mirë, ose fejnë, dhe mësoja komentin e Kur'anit. Ka qenë diçka jashtëzakonshme. Ne të dashur vëllezër, për përmendja një ditë shumë lehtë kemi ne tash. Mirë po Abdullah ibn Abbas nuk ka pas lehtë. Nuk ka pas as laps, as letore, ka shkuetur në për gur, ka shkuetur në për pëlhura. Nuk ka qenë koha situata sikur tash janë. Më thonë, se të ne kur flasim për histori, është mirë pak me u fut në vitet dhe në kohën që ata kanë jetu. E jo me bo muhabet se koha muhabizama ma timit ta mërë menja se njëse që kur tash, jo. Ata se kanë pos zamin kështu. Me rime, me nxemje, me flate, ku e t'june? Ja. S'ka pos rime, s'ka pos tepi. Gjithë qka tash ka dalim. Por atë qka në atë kohë mu marë me ilë, me dituri, ka qenë më e zorshme se sa tash. Abdullah ibn Abbas të dërshëm vëllezër ka lindur 3 vjet para hijretit. Do më thonë ka lindur në Mekke 3 vjet pasi që ka lindur, ka jetu 3 vjet në Mekke edhe kanë bo hijret. Do më thonë 3 vjet, edhe 10 vjet Muhamedi sallallahu ka jetu në Medinë 13 vjet. I vjen që 13 vjet I ka pas Abdullah ibn Abbas kur ka vdek Muhamedi sallallahu. Por më dhe se I ri ka qenë. 13-14 vjet. A prej kohën e Muhamedi sallallahu ka qenë shumë I zgjuar. Edhe pastaj pas vdekjes së Muhamedi sallallahu ka pas nevojë populli musliman të atëhershëm edhe të sotit për diturimin.
Nëna Abdullah ibn Abbasit, quhet se ishte Ummul Fadl, ishte njëra nga gratë e para që e kanë pranuar Islamin në Mekke. Kur ka lindur Abdullah ibn Abbasi, e ka marrë djalin e vet Abdullahun dhe e ka dërguar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Më thonë dhe njëherë, ndoshta gabim, po dhe njerë baba dhe nona e japin fëmijën e tyre kurban. Jo në atë aspektin kurban, si kurban, po dhe më thonë për fej, e flijan për fej, ose e flijan për kamp, ose e flijan për shkencë. E ki po ato që ata djemteri, dorë, për shembull, nuk mirën as me shkencë, as me fej, as me veçërini, që ndë qëratë. E një grup flijohen, ngushtohen, mërzitën, nuk janë njësaj. E nana, e Abdullah ibn Abbasin, në atë aspekt, ja dërzoj ma uzdam djalin tha, kine tjetë aji cili do të kontribon për fejnë ta. Allahu Gjeleshanu të deshën vëzën Kur'an, thot, ju t'il hikmete men jesha. Allahu i jep urtësin, mençuri, diturin, urtësin, ati që dënë. Wa me yu'ti l-hikmete, e ati Allahu që ja ka dhënë urtësin, faqad utiya khayran kathira, ati ju ka dhënë një mirësi shumë e madhe. E dini pse çka do të thonë urtësia? Urtësia, diturin që e kenë në trurin tonë, mendjen tonë, urtësia të mundson me shpërndashtë si duhet. Se mundesh me qenë shumë i ditur, ama jo i urt, e ndonjëherë e bandë një problem. I pa u shimë të djetarë dë njëra, ato ka bëj. Folin diçka që kërse ka vendin. As vendin, as ku vendin, nuk kam përmend. Për shembull, ai Perëndëria Osmane shumë e dobët. Bile këta në Evropë kanë quajt i sëmuri i Bosforit. Më thonë, mos e veç e otura, edhe e kanë qenë duke humbë khilafetin e shtetin, o xhallar disa prej dietarëve kanë folë për shembull me të qimja, supën ka i maksinë në noris me tamën e për shembull. Shumë thjesht. A është njeri urtki? Nuk ka njeri urtki. Dush me folë për luftë, për xihad, për si ta mbrojna shtetin, si ta mbrojna vatanin, si ta mbrojna vendin. Ajo ku prishtet kundrejt se ta blesi. O njerëzit luftja. Mirë po, për atë shkak, urtësia është shumë punë e madhe për me shfrytzu në kohën e dur dhe në vendin e dur diturin që Allahu Gjeleshanu ja ka dhënë se na ka dhënë. Të dashur vëllezër, Abdullah ibn Abbasi ka qenë në shoqëri të ngushtë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Njëherë thot, tregon, kanë qenë duke udhëtuar, edhe Muhamedi një ditë prej dyve ka qenë duke marrë abdes. Edhe Abdullah ibn Abbasi ja ka afru ujin, edhe Muhamedi është gëzuar shumë. Edhe ka thonë, o Zot, jepi urtësi këtij fëmije. A dini çka më thonë me bo Muhamedi alayhis salam dua direkt. Do më thonë ne Medinja jeton nga duat dhe bereqeti që ka kërku Muhamedi sallallahu dhe Allah ja ka pranuar. Edhe Mekja për shembull jeton nga duat që i ka bo Ibrahimi alayhis salam dhe Allah ja ka pranuar. Para mendoje Muhamedi sallallahu me bo direkt dua për dika. Në këtë rast ka bo dua direkt për Abdullah ibn Mesudin, jo rastisht ai ka qenë shumë i zgjuar e shumë i Zotit kështu më radh. Të dashur vëllezër, ka arrit në gradën dietari i umetit dhe komentuesi më i shquar i Kur'anit. Pasi që ka vdek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas e ka kuptuar se vendi, koha, njerëzit, populli, shteti ka nevojë për punën e tij, për diturinë e tij dhe ka filluar dhe të merr studentë, të merr nxënës e kështu me radhë dhe ta zhvillojnë temën ose shkencën e tefsirit dhe kështu me radhë. Edhe pse në atë kohë ka qenë pak problem se s'ka pas diçka të shkruar. Shumë pak.
u ju ka përkushtu shumë kërkimi të diturisë. Shive, tash ne nuk kërkojmë dituri, ne lexojmë dituri. Me kërku dituri dhe me lexu dituri shumë kodolli. Ne tash e ke librin, ne? Se i rafti po, libra sa dush. Kur'ana sa, veç a ke kohë me lexu dhe me mësu. Ama në kohën Abdullah ibn Abbasit s'ka pas libër. Është dasht me shku me ndëgju një njeri që dit. A ka qenë i lirë, a s'ka qenë i lirë, a ka qenë aty, a s'ka qenë aty shtë vëna. Thot Abdullah ibn Abbasi, kur e ndëgjosh të ndonjë sahabe, që e din një hadith, e din një thënje të Muhamedit a.s. Edhe unë nuk e dija. Thot i shkosha të dera, se në kohët, në vendet e nxefta, pas dreke nuk punohet. Shkosha në Saudi, në Arabinë Saudite, Medinë, në Mekë, asë gja nuk punon mas dreke. Rallë herë diçka. Edhe pushoj njëzit, flejnë, pushoj. Pas i këndije, dalin prapë në punë. Edhe historia e këtë se në mes ditë, pas dreke, pas që këna folë dreken, kanë qenë duke pushuar sahabët, edhe Abdullah ibn Abbas ka shku të njëri prej sahabëve, edhe kanë pritë, thot, deri sa është zgjuar dhe ka dalë jashtë. Thot, dë njëherë pluri, më kanë mbuluar, edhe trupin, por edhe ftyrën, edhe robët. Edhe kur ka dalë një prej sahabëve në dhej, ta zama, Abdullah ibn Abbas ka shku të dere Ebu Bekrit, të dere Omerit, të dere, kur ka dalë i ka thonë, o djali filanit, o djali Abbasit, ose o djali Axhës Muhamedit a.s. Pse nuk e thireve dika, pse nuk e dërgove dika të më thretë mu, që të dalë mos lodhesh, mos preç. E unë i thosha, thot Abdullah ibn Abbasi, dija duhet të kërkohet, nuk vjen vetë. Dija, dituria duhet të kërkohet, nuk vjen vetë. Më thonë ajo kohë, të dhe me kohën e sodit, vallahi si nata me ditë. Ka dallimin e vetë shumë të madh. Abdullah ibn Abbasi, pse ka qenë unë, se Allahu ashtu e boni që Muhamedi sa bën dua për Abdullah ibn Abbasin, edhe thot Allahu me faqihu fi dini wa alimu ta'wile. Të dashur vëllezër, muslimanët s'kan jetu si zënë një jetë me mjallë. O shumë herë kanë pasur konflikte, luftra me jo musliman, por do njëherë luftra dhe konflikte edhe ndërmjet vetë. Këtu është një luftë që ka ndodhur ndërmjet Aliut dhe Muavijës radhiyallahu anhu. Unë nuk kam kohë me shpjegu këtë luftë, këtë problem, po këtu ka ndërhi Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu anhu. Këtë kohë ka qenë pagi me vite, në vite e ka kuptu punë dhe ka ndërhi, dhe më thonë 20.000 vetë që dollën kundër Alis radhiyallahu anhu, u këthien prapë të Alija radhiyallahu, dhe kanë dalë gjakderdhjen e mbi 50.000 vetëve më shumë. Pse ka qenë i urtë? Kër është balavacium ata, Khawarij, pse ata kanë thonë qive, ne ti si Ali e ke falë gjakën e Othmanit radhiyallahu, se Othmanin e vrajtën, ra shehit Othman. Edhe këto kërkosin që ta marrin hakën. Aliu duke pas parasysh që bon fitne dhe ma problem, më vrandrën me të vejtë muslimant, këtu hini fitnja. Këtu në hini fitnja, hini fesadi, hini problemi. Mirë pa Abdullah ibn Abbasin ndërhidhje dhe urtësia e tij dul në pa, mençuria e tij, dituria e tij dul në pa në këtë rast. Ka qenë i përkushtuar shumë në ibadet, në adhurim. Unë e përmenda një ditë edhe dietar edhe jo ibadetxhi o problem. Dietar shumica duhet me qenë lidhur me Zot. A kena në botë histori të njerëzimit dietar që s'kan qenë lidhur me Zot plot? Ama si kanë vdekur, nëse ja u lexon historinë e tyre, histori shumë e dhimbshme.
Ndërsa nëse lexon historinë e dietarëve musliman, ka mundësi që kanë vdekur në për luftën, mirë për kanë vdekur si shahida. Ose kanë vdekur si është rëndë. A nëse e merr historinë e disa prej dietarëve, po them të gjithë, është fatkeqësi se në çfarë gjendje kanë vdekur. Ose të papastër, ose në ku e di unë. Disi Zoti nuk ja ka mundsu, pse nuk mundet dietari para në punë që duhet me njohë Zotin. Dietari i mençur, i dituri. Para në punë që duhet me e bën dhe me thonë, edhe me ditë dhe me besu, njohë Allah subhanahu wa taala. Të deshëm vëzër Abdullah ibn Abasi, kur e lexonte këtë ajet, u xhaat sekretul mauti bil haq, dhe erdhi agonia, momenti i vdekjes me të vërtetën. Ai shumë herë ka qajte, është mërzite, ju kanë lagë faqet me lot, edhe me këtë ka tregu se sa i devotshëm ka qenë Allah subhanahu wa taala. Kur ka vdekur Abdullah ibn Abasi, shokët e vet, sahabët e vet kanë thonë, ka vdekur dietari i këtij ummeti. Domethënë vdiq dietari i këtij ummeti, u shua drita e dijes. Kështu kanë thonë dietarët, sahabët, shokët e vet. Se me të vërtet ka qenë njëri i zgjuar dhe i shquar. Unë du të përmendi 2, 3, 4 hadithe që ka transmetu Abdullah ibn Abasi, edhe pse shumë hadithe ka tubu. Hadithin e parë që ka transmetu Abdullah ibn Abasi është thot, kam qenë pas profetit, pas Muhammedit a.s. Edhe Muhammed a.s. më tha, ja gulam, o djali i ri, inni uallimuke kelimat, kam e të mësu disa fjallë. Ihfadhillaha yahfadhk, ruaje Allahun, a i do të ruan ti. Ihfadhillaha të gjithë të gjahek, ruaje Allahun dhe Allahun do të gjensh pran teje. Idha sa'alta fas'alillah, wa idha sta'anta fasta'in billah. Kur të kërkosh diçka, kërko vetëm nga Allahu, e kur të kërkosh ndihmë, kërko nga Allah subhanahu wa taala. Edhe dije se në qofë se krejt njerëzit në botë të bohën bashkë, edhe gjinët, edhe vendosin me ta bo një të mirë, nuk mundën me ta bo pa e shkrujt Allahu subhanahu wa taala. Por edhe krejt njerëzimin e se të bohën, edhe gjinët, edhe mundohen me ta bo një të keqe, nuk mundën me ta bo nëse nuk e ka shkrujt Allahu subhanahu wa taala. Rufiat al-aqlam o gjeffat al-suhuf, penda lapsi është ngritur dhe fletët janë tharë. Hadithi përfundon. Hadithin e ka në librin e tij Imam Tirmidhiu dhe Imam Albani, ose Sheh Muhammed Nasiruddin Albani thotë është hadithi sahih. I ri, djali i vogël, mirë po ka shku pas Muhamedit dhe e ka mbajt me të. A di çfarë më do me thonje ka di? Njeriu që pëson fort, para më ndër, në ka ndodh një mirë, nuk ka ndodh pa e leju Zoti. A më i sprovut ka ndodh një të keqe, mos ja le fajnë askujt. Po, du të me marë sebebin. Ama Allahu Gjeleshan e ka leju. Me të ndodh mu sprovu, ti, unë edhe të gjithë. Hadithi i ditë në shëvëzër, thot Abdullah ibn Abasi, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, inna Allah tajawaza li, ose an ummati, me të vërtet Allah subhanahu wa taala ja ka falë ummetit tim gabimet. E dita,
wa nisyan, atë që e ka haru, wa mastakhru alayhi, edhe në atë që janë detyruar njerëzit me e bo, mirë po nuk ka dash. Nuk ka dash me e bo, po e ka pas patjetër me e bo. Të tri gjëra e ka falë. Mëkatet, gabimet, Allahu ja ka falë umetit tim, haresën atë që e ka haru, ja ka falë, edhe atë që e kanë qumë më zot me e bo. Çka në kupton nga hadithi? Edhe këtë hadithi transmeton Ibn Majah, ndërsa Imam Hakimi e ka saktësuar se ka bo hadithin sahih. Të ndajshë vëllezër, shembull, këtë të gjithë ne kena mëkate, gabime. Mirë pa Allah dhe lëshano, nëse pendojme në falë. Haresa, për shembull, kjo ardhi lodhur, i kindin se ke falë. Pasi që e falë akshamin, të kujtohet që i kindin se ke falë. Kjo hares. Nëse nuk ka me qëllim, falët. Allah dhe lëshano këtë nuk e shkruan dhe nuk e quan. Dhe treta, që e më luftra, masallah dhe një grup i keqi njerëzve të kapin ose në luft të kapin robe, thonë me bon diçka që bo kundër Zotit, kundër kampit, e ti në pa mundësi, pa tjetër ke me bon, Allah Gjeleshane nuk e shkruan edhe këtë gabim. Hadithi i tretë, thotë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, akthiru min ad-du'ai, bëni shumë dua, bëni shumë lutje, fa inna Allah yuhibbu an yus'al, se Allah subhanahu wa taala ka dëshirë shumë ti kërkohet atij. Allahu knaqet kur ne i themi o Zot, na jep shëndet, o Zot, na jep evlat, o Zot, na jep bereqet. Allahu knaqet. Allahu nuk ka nevojë ai nuk ka nevojë se nuk fiton asgjë, nuk humb asgjë pse e lusim ne. Mirë po knaqet me robërit e vet. Por atë shkak të ndeshëm vëllezër, bëni dua dhe lutni Allahun tash namazan. Se ne agjeruzi, lutni a Zotit, vallahi, mos u habitni, mos haloni. Lutë Zotit, ku të dhem diçka, lutë Zotit. Kete një gajnë ekonomike, lutë Zotit. Ku e di, kete një problem me familje, lutë Zotit. Dhe hadithi 4, Abdullah ibn Abbas i thot, i ka thonë Abdullah ibn Abbas i Muhammedin dhe samë, ja Rasulallah, nëse ose une e ari natën e 4, çfarë lutje të bëj? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë lutje më unë që e dini krejt. Allahumma innaka afuun kerimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Natën e 4 që më 10 netët e fundit të muajit Ramazan, e bëjmë këtë dua. Po kush e transmeton këtë hadith? E transmeton Abdullah ibn Abbas. Pse se ka vrapu pas sahabeve. E kanë dëgjuar që për shembull Ebu Bekri e di një hadith ose Khalid ibn Walid ose Mus'ab ibn Umair për shembull, edhe ka shkuar, ka thonë, po sallallahu që më tregoi i vogël, djali i vogël i ri, edhe ka shkruar se ka marrë mend. Edhe ka Abdullah ibn Abbasi shumë hadithe transmeton tjera që ne sot i lexojmë dhe përfitojmë nga këtë hadith. Inshallah Allah na uzon e të gjithë së bashku në xhenet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.